U kthyem sërish bashk. Çfarë ka ndodhur me Jozefina Topallin? Ish-kryetarja e kuvendit Jozefina Topalli duket se i ka lënë pas zhvillimet politike në vend. Topalli prej kohësh nuk është më aktive në skenën politike, por nga ana tjetër e jetës private duhet të thonë po. Ajo sot me anë të një postimi në rrjetet sociale ka publikuar një foto me djalin Genarin dhe vajzën e saj Megi Buzdetit, ku duken shumë të lumtur. Ajo e ka shoqëruar këtë foto me mbishkrimin "Sërish bashk". Kujtojmë se disa javë më parë djali i saj Genari është diplomuar në një universitet në Itali dhe rikthimi i tij në Shqipëri nuk ishte si të mos e gëzonte zonjën Topalli.